Qindra besimtar ortodoks në Fier morën pjesë në ceremoninë e shëtitjes së epitafit të Krishtit. Ky rit fetar organizohet në mbrëmjen e supremte së Zez, që është një ditë kreshme, dhe lutje besimtarve për kryqëzimin e Krishtit. Në tingujt liturgjik të bandës së qytetit, epitafi përshkoi rrugën nga kisha e Shëngjergjit në disa rrugë kryesore dhe qendër të qytetit për t'u kthyer më pas në kishë, që besimtarët të prisnin atje natën e Pashkëve, e cila sjell gëzimin e ringjalljes së Jezusit. Epremtja e madhe apo epremtja e Zez është dita kur kujtohen vuajtjet dhe vdekja e Krishtit. Pashkët janë festa e ringjalljes së tij nga të vdekurit. E ashtu quajtura java e Zis fillon me të dielën që paraprin dhe është java më e rëndësishme në kalendarin e kishës. Për këtë shkak, në ditën e vdekjes së Jezusit, në të premten e Zez, në qendër të përkujtimit, janë zia dhe pendimi.